Faleminderit kryetar. Komisioni për mjedis, bujqësi, planifikim dhe zhvillim në bazë të nenit 74 të rregullores së kuvendit në mbledhjen e mbajtur me datë 18/7/2023 e ka shqyrtuar në parim projekt ligjin. Dhe pas shqyrtimit në parim të projekt ligjit ka vlerësuar se projekt ligji i plotson kushtet e parapara në nenin 71 të rregullores së kuvendit dhe rekomandon kuvendit që ta votojë këtë në parim. Faleminderit.